fshati i Dardanit që gjendet afro 12 km larg qytetit të Ferizajt, tash një kohë ka probleme ujra të zeza rrjedhimisht mungesën e sistemit të kanalizimit. Kryetari i këtij fshati tregoi se rreth 100 hektar tokë janë dëmtuar për shkak të ujrave të zeza, në këtë mënyrë as nuk po punohen nga banorët e fshatit. Një problem mjaft i theksuar është problemi i kanalizimit, ku pjesa përëndimur e fshatit vërtet janë gjendje shumë të keqe, për arsye se në fund fshatit dëshohen ujrat e zeza të dy fshatra, fshatit Mirësalë dhe Sojev, vinde aty edhe kompleta e pjesa e livadhe që atë fshatit, dikon mbi 100 hektarë, thua se janë në ujë dhe nuk punohen nga qytetarët, qytetarët vërtet janë të shumë janë të indinjumë me këtë çështje. Ne kemë bërë disa herë kërkesa në komunë, ata kanë theksuar se nuk mund ta bëjnë nga mjetet vetanoke, po shpresim që këtë vit mos po fillon për arsye se është bërë një donacion nga Bashkësia Evropiane për rregullimin e ujrave të zeza, po shpresojmë që mos do të kemi zgjidhjen këtë drejtim, përndryshe ajo pjesë është vërtet gjendje shumë të keqe. Ndër të tjera, ky fshat ka telashe edhe me energjinë elektrike, ende ka disa familje që nuk kanë furnizim të rregullt me energji, e disa të tjera kanë sistemin e dobët. Problem tjetër shumë i theksuar është edhe problemi i energjisë elektrike, ku i kemi dy lagje, prapë kemi pjesën përëndimore dhe lagjen Topolli, që vërtet janë me gjendje të keqe të rrymës elektrike, për arsye se trafo nga ku frenizohen, onë bini kilometre e 200 metra, dhe realisht ato familjet fundore që janë dikon nga në dy pjesë, janë ka 3-4 familje, janë gjendje shumë të ronë, edhe vërtet dimrit së dëmas janë jetën zitë u lirë sa i përket furnizimit të energjisë elektrike. Po edhe në për pjesë tjera të fshatit kemi pjesë ku ka një lagja regjepi aty dikon furnizohen me rrymë në fazë. Më janë vetëm dy tela dhe dikon 10 familje edhe ata kanë shumë probleme me energji elektrike. Ka edhe probleme tjera në për pjesë caktume të fshatit, mirë po nuk janë zgjidhë, ne kemi bërë dikon prej vitit 2010 10 kërkesa në Kec të Rizaj. Para disa ditëve ka qenë drejtori i rjetit, e ka shiqu gjendjen edhe është befasu me gjendjen që është, në ka premtu se do të bëhë diçka, për presim këtë ditë i kemi adresu kërkesat prapë, dhe për thonë, dhe për presim që vitin, që këtë vetë ose vitin hashëm të realizohen edhe këto çështjet e energjisë elektrike që të përforcohet rrymë. Kujtojmë se para disa ditësh kemi raportuar se ky fshat ka problem edhe me mungesën e ujësjellësit.